Do dali rezultati i votimit dhe do procedohet në bazë të këtij rezultati. Si dali sepse s'mund t'jap parashikim për këtë gjë. Në rast se votojmë për shkarkimin e Zotit Basha, atëherë do të ketë një marshim drejt se listë Partisë Demokratike? Jo, nuk do të ketë marshim. Nuk do të ketë marshim. Skenar t'il janë imaginar, do vazhdohet me procedurat e rregullta, me qëllim që edhe largimi të jetë largim procedural dhe jo largime tila me skenar që janë anuncuar qëllimisht për të prishur këtë atmosferë të kuvendit Partisë Demokratike. Deri në momentin që ishte i pashvilluar kuvendi i datës 11 i thirrur nga antarësia, ishte drejta e kryetarit ta thriste kuvendin sipas statutit. Tani më që del rezultati dhe në qoftë se ai rezulton i shkarkuar, bie dhe vlera e datës 18 si kuvend kombëtar i Partisë Demokratike. Plasje në datën 18, duke qënë se është përcaktuar dhe kuvendi i thiru nga Zoti Basha, po ashtu edhe referendumi nga ana juaj? Jo, referendumi i zhvillohet në degët e Partisë Demokratike, në çdo bashki, dhe pjesa ja t'jap të përgjigje një herë, sepse pjesa tjetër, unë thash që kuvendi i 18-ës është në pikë pyetje për shkak të rezultatit të shkarkimit. Në qoftë se rezulton i shkarkuar nga delegatet e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, atëherë dhe 18-a nuk ka vlerë, kështu që nuk ka përplasje, pse thoni se ka përplasje. Ne shkon për të marrë partinë, për të shkuar te zyra dhe ndalohet nga pjesa tjetër e nga kupola, le të themi zyrtare e Partisë Demokratike, çfarë ndodh? Komisioni nuk është komisioni i marrës i Partisë Demokratike. Është komisioni ka zyrën Partinë Demokratike, është komisioni që do merret me procedurat e organizimit të zgjedhjeve për drejtuesit e Partisë Demokratike, të gjithë strukturave drejtuese sipas parimeve të përcaktuara në statutin e Partisë Demokratike, mos i ngatrojmë gjërat. Me sa vota është shkarkuar Basha? Dhe një herë tjetër, sepse votat janë 50 plus 1. Dhe një herë tjetër pyetje. Autonomia të kapocave të ndërhyrjes së shpejtë janë parë ta 8 minutash për çark të zyrave të Partisë Demokratike dhe me paraqitjet e kryeqytetit. Janë manova dhe gram shumë ju si delegat. Çfarë do të thotë? Çfarë do të thotë panik nga qeveria dhe provokim i delegatëve të Partisë Demokratike me qëllim që të nxisë aktet papërshtatshme në opinion, por gjatësia jon përderisa jemi në atmosferë festive dhe atmosferë pozitive, nuk mund ndodh asnjë gjë dhe janë thjesht manovra ndoshta dhe të rakorduara. Faleminderit. Faleminderit ju. Faleminderit.